Be asociacionin mundëm me bo këtë problem, me zgjidh. Po, nuk i pët asociacioni për një problem që na mundëm me zgjidh ndryshe. Po s'po Qysh e zgjidh, po s'po zgjidhet. Po, s'po më gojnë, të më kishin gojë është zgjidh. Po masi s'po më gojnë, s'po zgjidhet. Edhe ti- një më falni se Ta kishin dëgju Krenarin, E kam, jo, e kam. kish vazhdu me zonin Osmani. Po, Po, shiko, po e shkon për të mirën e Republikës. Çështja e presidentit është 100%. Fal, të lutem, Faton. A thëjke opozita Albin Kurti mi ka prish punë me Amerikën? A ke që kjo Vjosa që nuk i pas ka prish punë me Amerikën? Kjo Vjosa është dashur më po prej opozitës si sigurisë që Albini s'po më i ka mi prish punë me Amerikën, po pretendohet kishe i ka prish. Hajde pezojmë që ashtu. Po që ku i ki sigurisën, Vjosën? Puna e presidentit edhe presidentit, Inate, bre, po, po, presidentit, shumë presidentit kushtrim, shumë inate. është më shumë nga aspekti, nuk është që presidenti ja ka fuqi. Ka. Po ka pak fuqi, e mas ka fuqi, Jo, fuqia kryesore se na Zoti është Toballi varet kush është president. Diplomacinë siguri ka. Po, Ama edhe varet kush është president. Po çfarë shefe presidenti ka. diplomacisë, po mëne shefe. Ajo- E bën politikën e jashtme edhe o komandante suprem. Ajo ka mundësi Që me- dy kompetenca i ka. Ajo ka Nuk e mundësi bën me politikën presidenti e ka mundësi Jo, me nuk e bën. bën, nuk e bën, Matoshi. Po, qeveria. Nuk e bën, nuk e bën ka rol. Po s'po E, ndalemi po, ne. Po, po flas, po them, Matoshi. varet.